Krajinën e lanë baltë. E lanë baltë. Pra, 50 sa miliard që së rolatën me lafe në Amerikë, janë bloku. Pra, Ukrajinën e lanë baltë, thonë jo, nuk dhjetë se kur mund të përfundoj lufta, por Gjermania me fitore në kujtë. Gjermania premtoj raketat X u tërhoqë. Me fitore në kujtë, zote Fukaj? Si të kujtë. Me fitore në kujtë do të përfundoj në momentin e që do të vijë këj konflikt të mbyllet. Shiko, Rusia i ka arrit qëllimet e veta. I ka arrit. Ajo ka pushtu 4 rajonet, i ka përfshirë brenda kufirit Rusis, i qunë tokë ruse, ate i qunë popullësi, urdo njësot kanë fillu zjedhjet. Kështu që e ka kryë misionin, po.